Bukur, i themi në studio dhe vjojmë me programin. Në fakt, është momenti tani për të pritur një gotë shumë simpatike. Ajo është studente, pas ka goxha vite që merret në fakt me po themi debate konstruktive edhe nisma interesante studentësh që kanë bënë ekskluzivisht me të ardhmen e tyre, por edhe të gjithë vendit në fakt për Shqipërinë. Ju keni vënë në fakt që nga e hëna ne jemi marrë ekskluzivisht me e-Citizens Albania, që është një nismë e re në fakt që ka të bëjë me studentë të cilët pompojnë këtë idenë e të mos u larguarit nga vendi, edhe që nëse ka shqiptarë që janë jashtë të kthehen në Shqipëri për të vijuar të punojnë këtu, dhe që duhet sa më shpejt që Shqipëria të hyjë në BE, edhe ne të ndjehemi më mirë me veten tonë. Kështu që Enxhi Lipa, mirë se erdhe, edhe je bërë shumë e lezetshme sot. Faleminderit. Faleminderit shumë që erdhe, edhe kam shumë të flas me ty në fakt, jam te para pak minutash që faleminderit për ftesën. Studion e gjitha kënaqësia është e imja. Studion për shkenca politike dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Tani do t'i pak si u gjende ti që bëre pjesë e kësaj nisme, po theme? Atëherë, unë kam rreth 5 vite që jam aktiviste shoqërisë civile, pra merrem me organizatat e shoqërisë civile në mënyrë vullnetare fillimisht, më pas pjesë e projekteve dhe programeve të tyre. Në fakt, me nismën e-Citizens jam hasur shumë rastësisht me vajzat dhe me grupin Union, të cilët kanë fituar, ne u bëm pjesë e një bootcampi, që ishte një bootcamp i cili mblidhte student nga 3 qytete të ndryshme dhe grupet aty u formuan në mënyrë shumë rastësore. Unë është në kontakt me vajzat, normalisht që e kisha idenë e aktivitetit, por atë ditë në fakt nuk pata mundësi që të isha vetë aty, pavarësisht se më vonë kur mora pjesë dhe mora vesh që kishim fituar nismën, kishim fituar dhe financimin për të për të shpallur vullnetarizmin si një nga vlerat kryesore, dhe nisma atyre ishte Unë e dua vullnetarizmin, e cila është bërë një nismë shumë interesante me info session dhe me takime në çdo universitet, në Elbasan, në Durrës dhe në Tiranë, në universitetet të ndryshme, pikërisht për të promovuar vlerat e Bashkimit Evropian dhe pikërisht vlerën e vullnetarizmit si një nga pikat kyçe dhe shtyllat kryesore, të cilat ne si student në radhë të parë duam të promovojmë. Ato më ftuan si speaker dhe si influencer, pikërisht për të ndarë eksperiencat e mia vullnetare. Sa followers ke në Instagram ti? Nuk kam shumë në fakt. Nuk më pëlqen shumë që ta promovoj si të tjerë, pavarësisht se ndonjëherë mediat sociale janë një mjet shumë i mirë, le të themi, promovimit pikërisht për këto nisma, dhe pikërisht media sociale ka qenë pika jonë më e fortë dhe grupit Union, të cilët më ftuan të isha pjesë e nismës së tyre. Ato kanë një Instagram Unë e dua vullnetarizmin dhe do t'i ftoja të gjithë që t'i ndiqnin në aktivitetet që ato kanë zhvilluar. Normalisht që në momentin e fundit ato bën pjesë edhe të panajirit EU Fair Fest që ne zhvilluam tek Tirana International. Ishte një event, le të themi, multidimensional, i cili bëri bashkë shumë aktorë të ndryshëm, dhe kjo është pikërisht ajo çka ne si shoqëri civile apo dhe rrjeti Asan synon të bëj. Është Asan, si përfundis se mora vesh Albanian Students, që është? Network, po. Albanian Students Network? Association Network, diçka tjetër. Bravo ti. Kështu që ato kanë disa vite që operojnë në Shqipëri edhe kanë bërë nisma të ndryshme. Normalisht që për herë të parë kanë sjellur edhe nismën Sejm në Shqipëri, pikërisht për solidaritetin, edhe është një nismë shumë e rëndësishme të cilët kanë gjetur mbështetje edhe nga studentët shqiptarë. Normalisht që ato përpiqen të bëjnë bashkë sa më shumë studentë dhe më shumë aktorë, pikërisht për promovuar këto vlera edhe për të rritur kapacitetin e të rinjve. Me që jemi tek studentët, ja kam të pyetja e parë, lexon thotë, si mund të ndikojnë universitetet në afrimin e studentëve drejt BE-s? Sipas mendimit tënd, ti je studente, kështu që në perceptimin tim, universitetet shqiptare kanë shumë punë për të bërë në këtë aspekt. Ne dimë shumë mirë që universitetet publike nuk arrin dot të mbushin ndoshta të gjithë kërkesat e studentëve apo të gjithë pritshmëritë e tyre, por edhe ato të tregut të punës. Normalisht që edhe protesta studentore e cila ndodhi vitin e kaluar ishte pikërisht për këtë arsye. Ndonë se shumë fonde, le të themi, shkojnë në fushat të ndryshme prioritare, sepse normalisht qeveria ka një program të caktuar. Ne dim, ose ne si student kërkojmë që një kapacitet ose një fond më i madh të shkojë pikërisht për arsimin, sepse është, le të themi, çelësi kryesor i zgjidhjes së shumë problemeve të tjera që vinë më pas. Dhe studentët duke mos qenë, le të themi, të kënaqur me këtë pjesë, ose duke mos pasur mundësinë e dur, kapacitetin e dur, nuk mund të arrijnë dot të bëjmë pjesë as të tregut të punës shqiptar dhe jo më pas ne të pretendojmë të bëhemi pjesë e tregut të punës evropian. Normalisht studentët, universitetet duhet të integrohen shumë në këtë pjesë, pra duhet të investojnë shumë në këtë pjesë.
në kërkimin shkencor që është një pikë shumë e rëndësishme, në afrimin e shkollës me tregun e punës, që është gjithashtu një pikë shumë e rëndësishme dhe një pikë që mungon shumë në Shqipëri, jo vetëm pjesë e universiteteve publike, por edhe ato të universiteteve private apo të universiteteve profesionale, të cilës studentët zgjedhin të vazhdojnë. Një pjesë shumë e rëndësishme normalisht do të ishte edhe pjesa ose futja e mjeteve digjitale, duke ditur se shumë universitete jashtë kanë pikërisht këtë si pikë të tyre të fortë, pra ato kanë librari online, të cilat studentët mund të futen pa pagesë të aksesojnë, le të themi, librat apo revistat të ndryshme shkencore nga gjithë bota në Shqipëri, kjo pjesë mungon. Dhe normalisht literatura duke qenë e vjetër bën të mundur që të krijohet një gap shumë i madh midis studentëve, një bëshllik, më fal, midis studentëve që mbarojnë dhe tregu të punës i cili avancon dhe është dinamik dhe vazhdon çdo ditë. Kështu që universitetet shqiptare duhet të bëjnë më shumë për këtë pjesë. Ka universitete në dijenin time të cilat bëhen pjesë edhe e programeve të ndryshme të shkëmbimit me jashtë, sepse normalisht duke qenë pjesë e Ballkanit Perëndimor, tashmë ne po kemi një qasje më të veçantë edhe nga BE-ja për të bërë pjesë e tyre, kështu që normalisht ka programe të cilat universitetet mund të aplikojnë për fonde shtesë nga agjenci të ndryshme dhe të marrin fonde për rritjen e kapaciteteve të tyre, qoftë të stafit akademik apo qoftë të vetë studentëve. Programet Erasmus janë shumë të dëgjuara për studentët. Unë njoh personalisht shumë studentë të cilët kanë ikur jashtë me programe Erasmus dhe normalisht që ndryshimi midis universiteteve shqiptare, metodologjisë dhe mësimdhënies dhe atje është i dukshëm, qoftë në metodologjinë që përdorin, qoftë në sistemin e notave që ato përdorin, apo në përcimin e dijeve, pra metodologjinë e mësimdhënies, i cili ka një ndryshim. Kështu që universitetet shqiptare duhet pompojnë shumë në këtë pjesë. Gjithashtu, ajo çka unë mendoj e rëndësishme është shumë edhe gjuha, sepse është bariera e parë dhe pengesa e parë që shumë persona hasin në momentin që shkojnë jashtë. Dhe fakti i të bërit mësim në një gjuhë tjetër është shumë e vështirë edhe jo vetëm për studentët shqiptar, por për gjithë studentët e tjerë. Dhe në momentin që ata shkojnë, edhe për të integruar në shoqëri, ky është hapi i parë që ata hasin. Më pas normalisht ata kanë nevojë edhe për asistencë, sepse çdo universitet jashtë, por edhe në Shqipëri besoj që ka është zyra e karrierës ose zyra e studentëve, e cila normalisht i ndihmon ata edhe me procedurën e letrave apo aplikimeve të ndryshme. Kështu që besoj që në këtë rrugë universitetet shqiptare duhet edhe më shumë punë, jo vetëm nga ana e studentëve që duhet punë rigoroze, le të themi, në të studiuar në vazhdimsi, por edhe nga ana e stafit i cili duhet të nxjisë studentët që të bëhen pjesë e këtyre programeve apo të bëhen pjesë e metodave të reja akademike në mënyrën e të studiuarit dhe të mësuarit. Në fakt, Enxhi, unë kam vërë diçka të pakën kohë të fundit. U bën ca vite që janë shkëputur nga shkolla e lartë në fakulteti, ku kam qenë student dikur. Dhe në kohën kur unë shkoja në shkollë, pavarësisht kam qenë në universitet private dhe dynjaja paguante shumë lekë atje që të arsimohej. Prapë se prapë, si në shtetësim privat ka patur në fakt shumë student, më thënë që përqindja më e madhe ka qenë student që nuk është se shkonin për të mësuar në gjithë në shkollë, po shkonin sepse e para kishin mundësinë për të bërë një shkollë të lartë, se ne shqiptarët bëjmë shkolla të larta, bëjmë master, a kupton, edhe pastaj kemi pa punë, ose shkonin për shembull shifja goca që nuk mësonin fare, por shkonin në shkollë me gjetë burr, për shembull, ka do gjërash. Kështu që ndodhin edhe këto. Edhe jashtë. Edhe jashtë. Nuk është vetëm këtu. Po them në kohë që tani në shkollën tënde, domethënë has kështu lloj kategorie apo has. Do duhet të mësojnë më shumë njerëz tani. Sigur ata që duan të shkollohen shkojnë në shkollë, më duket. Nuk besoj, domethënë unë mendoj që personat që kanë dëshirë dhe vullnet për të mësuar mund të mësojnë kudo, njësoj si në shtet, si në privat, si edhe në shtëpi vet, në mënyrë autodidakte, le të themi, kam njohur shumë persona të cilët në mënyrë autodidakte kanë mësuar ka 5-6 gjuhë të huaja, ose kanë mësuar, le të themi, në internet informacione shumë më shumë se sa mund të marrim në shkollë. Normalisht që shkolla të jep një formim të përgjithshëm edhe le të themi të jep një background të përgjithshëm rreth asaj çka ti ndjek të studiosh, më pas e gjitha mbetet në dorën tonë si student edhe si qytetar që përpiqemi sa më shumë të japim më të mirën tonë, qoftë edhe në profesionin që kemi zgjedhur, sepse normalisht dim që duke qenë në Shqipëri konkurenca është e madhe për sa i përket profesioneve apo vendeve të punës, të cilat janë të limituara. Ndoshta edhe aftësitë ose mënyra e sistemit të funksionimit të arsimit në Shqipërinë na bën që të jemi më shumë rreth mësimeve, të lexojmë libra pafund, dhe të jemi gjithkohës aty, ndërkohë që në momentin që dalim në jetën reale, edhe aftësitë shumë të thjeshta siç është komunikimi apo siç është përshëndetja me
me kolegët, e këto dhe më thënë janë gjëra që ne në shkollë nuk i mësojmë, por normalisht që të duhen në jetën e përditshme. Kështu që unë nuk jam shumë e dhënë vetëm shkollë, për mua një pjesë shumë e rëndësishme ajo që ka ndikuar dhe në formimin tim është edukimi informal, gjë që unë e kam marrë duke qenë pjesë e organizatave të ndryshme jo qeveritare, e seminareve, trajnimeve, workshopeve të ndryshme dhe kam marrë dhe kam mësuar shumë gjëra se mund të kem mësuar në shkollë. Kështu që normalisht një kombinim të dyjave do të ishte perfekte dhe do të ishte shumë frutdhënëse, duke qenë se të ndihmon është edhe një hap më afër tregut të punës, të jep më shumë nxitje ose informacion të rinë në mënyrë që të futesh dhe të lexosh sa më shumë, të kërkosh diçka që është e prekshme me realitetin, sepse në shkollë ndonjëherë literatura që ne mësojmë ndoshta është pak e vjetër, ndoshta i përket le të themi një periudhe tjetër, ndoshta fillimeve, zanafillave dhe teoritë që ne marrim në mënyrë bazike në shkollë, dhe më pas kur dalim në realitet e kemi shumë vështirë të bëjmë lidhjen midis asaj çka kemi mësuar dhe asaj çka ndodh realisht. Por besoj që duke u bërë pjesë e programeve të ndryshme, apo e këtyre pjesë e edukimit informal dhe jo formal, së bashku me backgroundin e shkollës, asnjëherë nuk them që ta lëm shkollën, pavarësisht se besoj që njerëzit me prirje të ndryshme mund të vazhdojnë edhe drejt profesioneve, që është një gjë shumë e mirë, dhe që tregu i punës e kërkon shumë, dhe sidomos jashtë është edhe më i kërkuar dhe më i paguar. Kështu që unë besoj që çdo njeri aty ku ndihet më mirë mund t'japi edhe kontributin e tij më të mirë. Që nga shumë e lezetshme, Enxhi, faleminderit shumë që erdhe sot. Më pëlqen shumë kur njihem nga afër me njerëz shumë të zgjuar. Po megjithatë që flasim me logjik të pastër, jo se ka student, ka student që mësojnë përmesh, por ka student që e kanë të qartë objektivin e vet, dhe ti je një nga ato dhe më pëlqen shumë. Sopita Dua Lipën çfarë kishe? Në fakt është një pyetje që ma bëjnë shpesh. Unë e di që nuk e kam asgjë, por do shpresoj shumë ta kish. Inshallah e keni gjë se është bërë famshme shumë ajo, na duhet. Faleminderit shumë Enxhi Lipa që erdhe sot, uroj shumë suksese, lart e më lart edhe jo vetëm lart e më lart ti individualisht, po edhe në lidhje me këtë nismë që keni marrë përsipër, edhe shpresoj që të shkojë fiks ashtu siç doni ju, po ndoshta edhe më shumë se aq. Shumë faleminderit.